Qa thua, pse e dha? Ka ngel mendja në burg, vlla, qa tjetër do me të thënë? Ore, këtu nuk bën njeri like e tiki tabela, vlla. Po i do, vije i vllai shoku jom? Do vishte ai për darkë ishte, po mbaroi tha ai. Dila andej o kusho, se jam mu këtej. Ore, hajde heqim tabelën, o çuna se na morim qafë tabela, na uli audiencën. Bëni ja dy like sa tiki tabela. Na bëni dhe follow të tërë. Ecim pak me like në share njerëz. Po çuna! Iku tabela, ju rujt zotit gjithve, çuna iku tabela. Iku tabela, vlla. O vlla, kjo pamja këtu është më e bukur. Ku? Të ulesh ti këtu me koltuk këtu le mu këtu. Do këtu ti do pamje kështu. Jo, jo, ti me koltuk këtu të marr karrigën ta bëj këteja. Këte. Nga ule ku të Jo, jo, merr koltuku këtu. Opa. Shabash, shabash. Ti pse Vlla, është pamje e bukur, shu qa pamje. Ta kam. Shu qa pamje. Ku do unë më? Këtu është pamje spektakolare. Ja. Shikoje. Hajde, pamja, hajde, vlla. Çfarë thash? S'te gjë jo, se asgjë, vlla, pa merr. Shu jam. Unë sa gjë të këto njohin, i bën me kurva të gjitha të gjënë qim kurva këtej, çfarë bën ne? Kam gjuhë, kam fol me atë shoqen time në telefon, po mos më gjuhë. S'ka në gjë, ti s'fole në gjë, vlla, ti Kush ishte ai të kujt? Çoje, çoje. Po çuna! Faleminderit, jo. Që do dhe? Këtë që po flasim apo numrin tjetër? Pyete. Po Gucci, po i memi, o bëj gjallë me i dha. Ishte? Jo, Ishte ishte? Shqiptar, po, po them Shqipërisë, e Kosovës, e ka ishte. Histori Dardani si e dha. Njerëz, bëni pak share, ju lutem. Do që u rrit live-i tani e dha, shkoj. Sa ka shkuar? 500 veta shkoj tani që iku tabela. A bëni Që çik ka share, ulur, njerëz. atë, Po ishte tabela, doli tabela alkoholit. Çota. Mos gjej alkool. Kur del 501 jemi tani, shikoj, kur ikën tabela, 510. Hajde çuna, Po kam thënë, valla, mos pi. 512, hajde ta çojmë 1000 veta çuna shpërndani live. Eci me like e tërë bashkë. O çuna! Shpërndajeni live-in tërë Shqipërinë. O Ilirian Hekuri. O Azbi, na bëni follow e çuna. Hajde çuna, jemi 500. Oho, që nga Big Brother sot ere finalja, vlla. Kush Big Brother? Bani? Big Brother Albania re. S'ka mbaruar la Big Brother. Don Butiko e Palloshi. Ora 3 valla. Në ke 500 veta, thot, je mirë, thot ky Palloshi, je super, thot. Se tjerët janë me 10 veta, 15 veta. Për zoti s'po të reja. Ishte le për TikTokun. Baba i Vlorës është me 160 veta, për shembull. Baba është me 160 veta. Kush e ka qef des me Gucci 230, Armando Kumaraku me 40 veta. 40 veta. Ne jemi me 500. Ju përshëndesim të tanëve. Faleminderit gjitha çuna. Për 10 minuta mbaron Big Brother i shkon 1000 veta live jon. 1000 plus. Po. E, pa, shi, pa. E njoh, e njoh, e kam pa, e kam pa një herë. Ka qenë në Dubai, kishte dhënë një orë, një orë false, i kishte bërë gol. Po çuna do pim kafe live tani. Do pim kafe live, hajde një çuna. O Don Butiku e Palloshi. Na u ka vonu vista se ishe për tak Ku është Raman? Se çmenda. Unë ta kisha- Aman. Ta kisha ditë, ja kisha heq, ja kisha heq një dhiqe që ndrek, se i mora... 200. O çuna. I jo, për vete do tha vista mu, jo më mërë shok, thash. Kishin kap një shokun tim, Lulu. Ë, le me, ke shok valla. E, oh, thank you. Kishte vajt një shoku im, edhe kishte vajt e një vend këtu në Londër, Ëh. edhe kishte vajt tek vendi me bë një një punë. Do me thonë me marrëvënie, kishte vajt me shit diçka. Sa hyri brenda te dhoma 7 veta të maskuar. I kishin Sa dalë nga veta të dhoma. ne film me Tony Montanën. Qa thua? Po, fiks. I kishin dalë 7 veta, fa, s'kisha qa të bëja, fa, 7 e veta. ther. Ha? Ua, pse u dalë në ropë shurë, valla, për tentare, qa boni, valla? Ha? Qa mi lek, valla, për të S'kisha Ne qa të jemi bëja, fa. pozitiv, ma na duan Jo, njerëzit. po kur bojnë kështu atë tatë gjëra në shanë në Europë, valla, nuk del në kokë. E di vlla, po Po ne shaj tjetër me gru, me familje, ne në nuk Europë, shajm me njeri gjëra, vlla. s'del Po në Gucci më fal vlla. Ne nuk shajm njeri apo jo? Unë kam sharë, kur më shajnë, i shajnë ndonjëherë mbrapsh. Po Kur mirë, shajnë gu, njëri, po- gu, po, Gucci po, shajnë, shajnë, kur me ka gjithë fillu dasmë, Gucci po, me po, shajt po, që s'ken lënë gjë pa i thënë Gucci-t mo. Pastaj filloi Gucci me shajt. Po, po, po të shajt s'ka faj Gucci. Po. Po çuna, kur e si s'më Edhe- zuri vera sot mua vlla, nga që nga Faleminderit, mirë, vlla. nga mish. O Po Lungo, çuna na gjuni në gjë vlla. Jo, një kilo mish, valla, që- Lungo. Një qile misha nga çuna. Ajo është për ty vetë, ajo është na 400 nga Ai 500 puta terun vlla. Edhe një Jo. salmon. Ta bëj gjysmë racioni tha, është bënë e plotë, se gjysmë racioni se e Po. tha për dy veta. edhe Lungo më dëgjon. E vlla, të dëgjoj. Kishte hyrë ky te dhoma i kishin dalë 7 veta të maskuar, 7 sosa. Sa veta të maskuar. Direkt Ja, kishte po. nxjerr, kishte nxjerr fikën që kishte ky, e kishte therë të parin, e kishin rrëfuar, e kishin therur 64. E di ato që të mbledhin mishin, jo qepje, po ato kapse. Pinca, po, kapse, po. 64 kapse në kurriz vlla, e kishte humbur një mushkëri. I kishin marrë 30.000 pound, provuan ta minin peng, t'i minin 200, Qa i morën, thua? i morën 30.000 pound që kishte veshur orën. S'ma e vllaja, s'u gjë. Ky shoku s'man asgjë thotë. Po, e di qa fa, jam kënaqur që kisha atë me vete fa se provuan të më minin peng, të më minin 200, mirë që paktën kisha diçka që t'iknin. Po. E pastaj kam ik vet fa derë më derë, kam trokitur, mora ambulancë, i thash komshinëve, na ma telefonit marr Po ti ambulancën. Lungo, ma ma patllaka ne? S'kam gjë, unë jam vetëm me pirun vlla. Mbaj një pirun. Që të bësh me piruti? Ore, kjo histori Po e ta mbaj Pirun, për kjo, trembje, dëgjoj vlla. pak, kjo histori e Pirunit provuan të ma kthenin për kundërt mua, se unë isha në dhomë hoteli, isha habit që kisha Pirun, dëgjoj pak, se në A, ke Londër, thu për Gucci në atëherë në Dubai. E, po unë në Londër, në Londër nuk ka nuk ka vom, nuk ka pirun nëpër voma, edhe u habita qysh kishte pirun vom. Këta fan gjasme unë vajta me pirun te Sami, e Sami nuk doli. Është mashtrim vlla, nuk vajta me pirun. Qa thua? Jo se pirunin atëherë po të morë dhëm xhiro ti. Qa jam Ah. budalla të marr pirunin xhiro deri E, në mes vërteta, Dubait. vlla. Më bën Më më duket ashtu, ashtu ka qenë atëherë, më duket sikur e patë marrë me vete ti nga hoteli, jashtë hotelit ju, pirunin. juve juve më bëhet si ai çimi që rrinte para spitalit ramet pas në thirrje që mbante pirunin ja tregonte fëmijëve. vlla. Çimi, ne kena pas mondin. Mase i njëjti ka qenë. Çdo qytet ka të vetin. Qa, rrinte para spitalit tregonte pirunin fëmijëve? Po na gjuni në gjë, çuna, 3 euro kam bërë deri tani vlla. Turpi botës vlla. Na gjuni në gjë vlla. Në i pistoleta çuna. Çfarë pistoletë? Pistolet me leje 5 Ah, euro. Homer ti ka që do pistoletë çu. Jo, jo, 5 euro. Zoti Jo, ashtu. jo, pistolet. Janë këtu që çojnë lek kështu. A kupton se deshe pistoletë apo tani thonë ne kam vllai jot. Jo, jo, në TikTok. vlla. Ah, Jo, TikTok, më s'ka që do lungo, lungo do nuk e don, ma veç pirun. Jo, po unë ngrejta kam se tha du pistoletë po nuk ngrejta. Jo, jo, janë nga këto TikTokut, vlla. Këto që gjuajnë lek, që gjuajnë kështu. Qysh i gjuni lekë jo. Ja shife tani. Ore, E Gucci. Pse ja dilni kur rrini me njëri tjetrin vëlla? Nuk ju zë ndonjë tip se di vëlla. Ta. Se unë s'jam mësuar të rri afër me njerëz. Unë Po pse kur rrijem në burg, nuk rrijem me njerëz të dhom ti, vetëm keni gjithmonë. Tani kalon bukur. U bëra zero, o, o Gucci. O Gucci. Unë Gucci. Vetëm rrisha në burg vllai. Më bruni hera dy herë marroken kështu nga i muaj ka dy javë vllai në tat. Sa fillosh me pi bar ato i thoj unë kur të vi nga aerosja mos gjen dhomë. Arkën gati. Vetëm kam bërë Vlla, burgu. mua më futën një herë në dhomë tre veta. Ishim tre veta, o vlla, e di si i nxora, njërin gjysore, tjetrin e prisja një 2-3 orë e largoja. Nuk i duroja dot vlla. I marroken e lash unë ja dy javë vlla se ishte çun i mirë, punonte, late, fshite në dhomë, i botë gjithë, ishte si zoja e shtëpisë. Po kur filloi me pi bar vlla, pastaj filloi në gjendje depresioni me pi bar, me pi kokra i gjumi, gjëra është më hiq në kuze të qiva motrën pi, më zhduk. Kam bërë 2 vjet e gjysmë në Biruc, më vlla. 17 vjeç më futën një herë, bëra 7 muaj në Biruc, vlla. 7 muaj izolament, pa dal hiç. 17 vjeç, 7 muaj në Biruc, pa televizor, pa radio, 7 muaj pa Si ndalim. puna Klodit, i ka bërë dhe Klodi kështu një 6 muaj në Itali. Kush është Klodi, vlla? Klodi, i shoku jem nga Shijaku. Klodi nga Shijaku, e kam takuar unë këtë nga Londra. Jo, në Londër s'ka qenë, i ka qenë Oh, anë në po, e Angli. kam takuar Klodi nga Shijaku, unë ka qenë në Birmingham me mua, në burg. Jo në Birmingham, ka qenë në Manchester dhe në Po, e kapën, e kapën për një o dy. jo, jo. Kështu për barishte. Duke se kam qenë në burg me këtë në burgun e Ukut. Aman Ja, ka Allah qenë në diku në ke Manchesteri, ka qenë një herë, pastaj e prun në Nuk të s'ke po burg, e? diku ke Liverpooli më duket. Burg, bën burg. Kam qenë në burg në Me Liverpool. fatë, Jo me vllai, fatë. jo. Unë kam unë kam bë burg, kam bë dy Vlla, herë burg. Jo vllai. Do një të djeg tjetri. Të djeg tjetri në një. E diti, unë s'kam bërë asnjë burg vet vlla. Për gabimet mia. Për gabimet e tjerëve, por atë po them. Tani në këtë moment që po flasim, gjë gjë. Dy dosje. Nuk se një njerëz. E di vlla Kam po. të tjerë vlla. Po vlla, në njëre të ha nga tjetri vlla kot. Apo jo, Gucci, është e vërteta vlla? Ku di gja unë, vlla, s'jam as i zgjuar as i ditur, po më pyesësh ndonjë gjë që pak të ndi, mund të them. Ja po të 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 biu ne ato mes ka shpi. Kush E është fitoi do burin? Selina. Mbaroi Big Brotherin, mbaroi tani çuna. Selina, Kush e fitoi? Selina. Selina. Selina e, pra. po. i lum pilli. Kush është Selina, unë s'e kam ndjekur fare një herë. Selina Dubai për. Selina Selina Dubai. Dubai, kush është Selina Dubai që min? Kjo për Selina. E ke taku Taki, Selina dhe ne nga Dubai ti e Gucci. Jo, po. Ku ndenda Dubai? Jam. Një ditë isha në Dubai, vlla. Po jo, i ditë, nejtë ti, nejtë ti, ai dy javë, tri, sa nejtë ti? Qa thua, vlla? Unë një ditë isha në Dubai. Bre. O Gucci, Unë s'mbaj Ore, thot mend as njeri kam qenë në Dubai në këtë Thot gjendje njeri do që. të çoj 100 euro, thot njeri mua. O Korabi, po ti çoj 100 euro në PayPal vlla. Çoj në PayPal vlla, shkruani emrin tim e çuna. Me banke? Shkruani emrin tim e çuna në PayPal. Por e çoni, jep vej emrin në këtu si e ke emrin, të bëj njëri pinën dhe kush doj të një 100 euro në të rri lungën e për Brazil. Bëj humor për ju. Paktën nga ty kanë ç'a shohin to lungu, se ti hiken brell gjithë ditën, ka Jo, se ti hiken. jam bisti e shkojt e gabim. E shkojt e gabim vlla. Ha? Mos u lodh thuaj ti thuaj, mos mos harxho. Mos! Qa është? Mos harxho. Po do të gjithë niste i shoh. Jo, jo, na, na, e mbaj vlla. Po jo, mor burr 100 euro, çuna, jo, vlla. Po çuna, jo, e mbaj vlla, për zë më dhe, vlla, më dhe 200, kam vlla. Po i po do të kari pa hec. Po vlla, nuk e di e Gucci s'po më besohet, vlla, 100 euro mi dha. Po të më. Edhe 200 mi dha para 300. O Gucci jam me fat, vlla, jam. Unë e pranoj që jam pozitiv, vlla. Dhe me që 10 euro po unë. Më duan njerëzit shumë, vlla. Faleminderit gjithëve çuna. Më thanë, o Gucci më thanë zirë. Më dha dhe 100 euro ky shoku e çuna. Unë Gucci kam filluar shkret, të vetëm nxjerr me ti vetëm ti pas shkoqë. ngë. A do t'jap në një gjallë? Po vlla, po më kujton ata çunat e Kolumbisë më ti. Ata në Kolumbi. Pse pse po Më dha shumë lek vlla, dhe ata. Si punë e jote. Zoti s'po di. Më dha Shqiptari ishin ato Lungo. Lungo, po gjela pa A lek lungo, vlla. ma ba, Allah, Allah, vetëm kaq O, kam lungo. vetëm. Po, O Lungo. po. Shqiptar shqiptari ishin ato. Ata ishin çuna si punë e këtij shoku tëm, edhe ishin shumë çuna të mirë vlla dhe më respektuan shumë vlla, më dhanë shumë lek vlla, më ndihmuan. Ai sa ishin mundësi më dhanë, më mbajtën shtëpi, më dhanë për të ngrënë. Tash valla, po ti kam dhomë tjetër këtu, valla, po deshe. E kam dhomë aty për zotin. Jo, jo, nuk du bezdis o vlla, nuk du bezdis vlla. Unë jam Janë duke vujt shumë ju shumë të të them vlla, ja. faleminderit. Do valla, morën telefon na vjen nga dy kurve. Nuk dua ta xhosh, jo vlla. Nuk dua vlla, nuk dua ta xhosh. Ke me televizor pse të ka blloku Gucci ty. Nuk dua ta xhosh, vlla, për zotin. E dak. Nuk do të zhdush me kurva. Tregoj ti nga sa kurva vjen ke shtëpia. E po lënë. Vajta 500 veta çuna, se mbaroi Big Brother. Nuk dua vlla. Ke gjetë moment gabim o Lungo. Po çuna 100 euro, vlla, s'kisha parë euro, kam një ditë shikoj euro. vlla. Unë mor valla. Zoti Ishte tharë syri për euro, vlla. Po zoti Rrof i madh, Besimi thuaj Lungo. faleminderit shumë vlla. Një minutë, një minutë, gjysmë di marr euro, i marr euro. Rast emergjence. Po zoti i madh. Kishte kohë që s'po e kishe euro më dorë, e? Një vit pa parë euro çuna. Për zoti s'ka parë. Se Unë i marr nga TikToku dhe i nxjerr me kar. Nxjerr lek vendi, po. Po, po qa bë, tani do shpërthej në Bolivi unë. Do rinja një javë këtu në San Paulo, si ti me. Dhomën e kam, kam marrë dhomën me 13 euro dita, është super. 13 euro. Se paguaj këtu. Tu je më në qendër. Po ti paguan shumë këtu, vlla, kushton shumë Paguaj kjo. 15000 real në muaj. Po vlla, po këtu është qendër, unë kam 5000 marrë. real janë 5 3000 euro. Unë kam marrë dhomë këtu, vlla, dhomë me mirë, po jam mirë. Edhe kam kam me fytyrë, hyj me kamerë e peti. Ah, ah. Të fytyrën hapet kamera me derë. Po na erdhi edhe një kafe ne, nuk duam me asgjë unë. Kjo është jeta e fundit. Kjo është jeta e fundit një kafe live. 550 veta jemi, hajt ta bëjmë një mijë çuna, Se po në do vari çari. do ta bëjmë vlla. 1000 veta do vemi sot. Hajde çuna, shpërndajeni live-in. Ka plasur dhërmia këtu çuna. Një lule, edhe 10 lule. E më një do. Po çuna. O Rado, ku je Rado? Ka plasur euro këtu në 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 San Paulo, Allah. Ka plasur peshku me kokë lart, vlla. Lungu është me fat, vlla, se duan njerëzit. Lungu është O zoti i madh. Ku sa, mos shani këtu do hani bloka, vlla. Nuk shan O njeri, zoti i jo. madh. Mos shani çuna. Po, Po Lungo po ke qa, kujdes se vlla. mos mos grabisin në ne. O zoti i madh jam me fat e çuna. Mos i nxjerrë ne, mos i nxjerrë gjithë për herë ne për nëpër O, vende se o grabisin. në ne. Nazari ka plasur peshku dha, ja marr peng dha na ndihmo dha, ja marr peng dha. Më falni çuna ja, euro dha, euro, më dhanë euro. Kisha i vit edhe, edhe pesos braziliano. Plasi peshku dha, hajde, ë, ë, ra, do çuna. Plasi peshku, o është Nazari, hajde futu dritare dha. Hajde dha na përshëndet dha se ndihet mungesa jote. Na E kanë kenë marrë marrë peng me peng verë. Lungo në shkret, e kenë marrë peng Marrë Lungo. peng lungu Allah me verë. Lungo. Si Ja peng marrë është. peng këtu në pengjesh Brazil, vlla. Ja marr peng me ngrënie mish keci dhe karkaleci. Ku pengjesh të pafsha, lungo. O, zoti i madh, jam si pasha, vlla, më ka falur njeri tani 100 euro, edhe 200 euro në lek braziliane, vlla. Qa Edhe veni? dha një darkë fuqishme. Qa veni jetëni? Edhe kafje po vjen. Jam në Santos. O, vlla, hajde përshëndete Olta Zarin, vlla. O, vlla, është një çuni i mirë, Olsi më ka ndihmuar, të tërë thoshin do të marri peng, do mori peng me, me, me Nuk tre, me pengë jo. me, O, unë ç'a bone s'kemi vlla, gjë. si kalove? Qa bone, si ka në shumë. Mirë, si je ti? Ti je, vlla, Mirë, Olsi, do të themi gjë, vlla. Olsi, Guqo, të boft mirë Guqo. Olsi, të them diçka, vlla. O, vlla. Unë erdha te Cemi se këta po thonë ti s'vajte, unë erdha vlla, këta Po, ke gënjejnë. ardhë, ke ardhë, të Erdha, u futa, përshëndeta dhe dola, më kupton vllai. Nuk e hapë live-in e vlla. O, o, Gucci, fute mm. çik të shokun ton nga zona jonë aty, Rado, Rado është këngëtar, fute çik, vlla, fute. O, Rado, i ka ndej nga Gucci, vlla. Olsi si je, vlla, ndihet mungesa jote shumë, vlla. MVP, oh, thank you. O, Olsi, Vrinë, rri çik ta çojmë 1000 veta, vlla, se ti je i fuqishëm, vlla. O Gucci, fute çik Radon, o vlla, Radon. O Olsi, Nuk ka, nuk është. ure Rado, i ka Si dhe do nga të kem Gucci, marrë, vlla. do të kem marrë në telefon. Thua 1000 veta, ma jemi 800 veta. 800. Duket se erdhi Ata kafe, çojmë o Lungo. një çuna. O Jemi Lungo, në më duket se San erdhi kafe o Lungo. O Gucci, fute Rado.